Përshëndetje dhe mirë serdet në edicionin informativ të orës 11. Presidentja e vendit Vjos Osmani është takuar me presidentin e El Salvadorit Nayib Bukele. Në një postim në Facebook, Osmani ka shkruar se me homologun e saj kanë diskutuar për sundimin e ligjit, prosperitetin ekonomik dhe zgjerimin e aliancave. Osmani ka thënë se vizita e saj në El Salvador përbën hap të rëndësishëm drejt realizimit të potencialit për bashkëpunim mes dy vendeve, prandaj kjo vizitë përbën një hap të rëndësishëm drejt realizimit të këtij potenciali. El Salvadori vazhdimisht ka qenë një partner përkrahas për Kosovën, ka shkruar presidenti Osmani. Ecim tutje nga ora 7 në Preshev dhe Bujanoc janë hapur vend votimet për zgjedhjet e nivelit lokal. Kjo konfirmohet nga komisionet komunale zgjedhore në Preshev dhe Bujanoc, ku nuk është evidentuar ndonjë incident i çfarë do lloj natyreje. Preshevi ka rreth 43.500 votues, të cilët do të votojnë në 37 qendra të votimit për 39 mandate. Në Bujanoc kanë të drejtë vote gjithsej 43.046 votues, të cilët do të votojnë në 59 vend votime për 41 mandate. Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani ka shkruar për zgjedhjet në Luginën e Preshevës, konkretisht për këshillat komunal të Bujanocit dhe Preshevës. Hasani ka përshëndetur pjesëmarrjen e partive shqiptare dhe ka uruar që numri votuesve të jetë sa më i lartë. Krye diplomati shqiptar ka shkruar se vetëm me pjesëmarrje shprehet vullneti politik dhe ndërtohet e ardhmja që dëshirojmë. Së bashku për demokracinë dhe integrimin e përbashkët evropian, suksese, ka shkruar Hasani në X. Edhe nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, u ka bërë thirrje shqiptarëve të Preshevës e Bujanocit të dalin masivisht në zgjedhjet e sotme për të zgjedhur përfaqësuesin e tyre. Tutja i tha se shqiptarët duhet të besojnë atë të cilët referendumin nuk e ndërrojnë me reciprocitet e oferta që mashtrojnë dhe shkelin qëllimin e madh. Këto duhet të jenë zgjedhje pa imponime, me unitet e vlerësim, ka shkruar Aziri në Facebook. Edicionin e vazhdojmë me informacionet e tjera. Ministri e punëve të jashtme dhe diasporës ka reaguar pasi është njoftuar se një shtetas i Republikës së Kosovës është arrestuar në vend kalimin kufitar në Merdar nga autoritetet serbe. Arrestimi i qytetarit të Republikës së Kosovës, Tefik Mustafa, është bërë me akuza për gjoja krimet e pretenduara të luftës ndaj popullsisë jo shqiptare gjatë luftës në Kosovë në vitin 1999. Lidhur me këtë rast, zyra ndërlidhëse e Republikës së Kosovës në Serbi me njëheri ka njoftuar misionet diplomatike të Shteteve të Bashkuara dhe BE-s dhe Britanisë së Madhe dhe të shteteve tjera në Beograd, si dhe i ka dërguar kërkesë zyrtare zyrës ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë për konfirmim të arrestimit dhe për ofrimin e detajeve të tjera relevante, në të cilën kërkesë është përfshirë edhe delegacioni Bashkimit Evropian në Serbi, thuhet në reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Ministria thot se do të paraqes kërkesë zyrtare autoriteteve serbe për të lejuar ambasadorin Jashari ta vizitoj Tefik Mustafën në mënyrë që shteti dhe qeveria Republikës së Kosovës të njoftohet më konkretisht për trajtimin që po i bëhet atij nga organet serbe. Dogana e Kosovës ka publikuar pamje të arit që është sekuestruar në disa argjentarinë në rajonin e Gjilanit. Policia sot përmes raportit 24 orësh njoftoi se i janë mbastisur 7 lokacione ku janë gjetur dhe sekuestruar mbi 33 kg ari, mbi 14.000 euro dhe mbi 9.000 franga. Lidhur me rastin janë arrestuar 6 persona, të cilët janë dërguar në mbajtje. Pas intervistimit me vendim të prokurorit kujdestar, të dyshuarit janë dërguar në mbajtje, thuhet në raportin e policisë. Në policinë e Kosovës në 24 orët e fundit janë raportuar 3 raste të dhunës në familje. Sipas raportit të policisë, nga një rast ka ndodhur në Shtime, Prishtinë dhe Fush Kosovë. Në Prishtinë është arrestuar i dyshuari mashkull kosovar, pasi që i njëjti pas një mosmarrveshje me bashkëshorten e tij, viktimën kosovare, i njëjti e kishte ofenduar me fjalë fyese dhe e kishte goditur një herë me shuplak, ka bërë të ditur policia. Gjithashtu, në Shtime është arrestuar i dyshuari mashkull kosovar
pasi që i njëti pas një mosmarrveshje e kishte sulmuar fizikisht viktimën bashkëshorten e tij kosovare. Viktimës i është ofruar trajtim mjekësor dhe e njëjta së bashku me 4 fëmijët dërgohet në strehimore. Pas intervistimit me vendim të prokurorit, kujdestari i dyshuari është dërguar në mbajtje, thekson policia. Ndërsa në fush Kosovë, sipas policisë, ankuesi mashku kosovar ka raportuar se pas një mosmarrveshje është sulmuar fizikisht nga e dyshuara femër kosovare. Pas intervistimit me vendim të prokurorit, rasti shkon në procedurë të rregullt. Të ndërruar shikues, tani më bën me dije se kemi drejt për drejt kolegun Alban Selimi, i cili po përcjell procesin zgjedhor në Luginë të Preshevës. Përshëndetje Alban, dhe na thuaj si ka shkuar deri tani. Përshëndetje Vlora, për ju dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Atëherë ne tashmë nga Bujanoci u zhvendosëm këtu në Preshevë, ku për pak minuta pritet që në objektin e komunës të votoj barësja listës së Partisë për Veprim Demokratik, zonja Ardita Sinani, ndërkohë paraprakisht kanë votuar disa prej liderve politik shqiptar, përfshirë zotin Ragmi Mustafa që votoi në ora 10:30 në fshatin Zhunic, si dhe në Bujanoc kanë votuar barësi listës së PVD-s, barësi i listës së LPD-s, si dhe atje ka votuar edhe deputeti Shaip Kamberi. Deri në këtë moment gjithçka është duke shkuar mirë, po vret një interesim i madh i qytetarëve për të votuar. Ajo që është e rëndësishme në komunën e Bujanosit është shqiptarët të jenë të unifikuar në një lidhje dhe të rreshtohen për shkak të proporcioneve që kanë statistikore banorët shqiptar dhe ata serb, dhe rreziku gjithmonë atje është që edhe Preshevat të rrëshas, edhe Bujanosi në fund të rrëshas atje ku ka rrëshitur me dveza vite më parë. Prandaj është e rëndësishme që të gjithë atje të mobilizohen dhe të votojnë. Derisa këtu në Preshev është një proporcion tjetër, i kemi shumicën e partive politike shqiptare ato që garojnë dhe po bëjnë një gardë të ashpër njëra me tjetrën. Do të sekur po ashtu fakti se në komunën e Bujanosit është edhe një koalicion i partive politike shqiptare. Liderët e këtyre partive i kemi pyetur se a do të respektojnë vlerat e atij koalicionit të nënshkruar paraprakisht, dhe zoti Shqiprim Musliu dhe zoti Nagjep Arifi të dy kanë deklaruar se gjithçka do të mbetet ashtu edhe siç kanë nënshkruar, pra i binden. Pra kush do të merë votat e shumicës atje do të udhëheqë me komunën. Faleminderit Alban për gjitha këto informacione, ne sigurisht do të takohemi në edicionet e tjera të radhës. Të ndërruar shikues, kaq kishim edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.